Kjo është një çështje e infrastrukturës. Pandeli Majko, ministri i shtetit për diasporën, nuk kurseu kritikat për ministrinë e jashtme dhe të brendshme. Kur tregoi raste të mira shqiptarëve që jetojnë jashtë vendit e që e kanë të pamundur të regjistrohen. Kemi shumë probleme për sa i përket procesit të regjistrimit dhe ankesa po ashtu. Po e nis nga Greqia. Në ishullin e Kretës mund të jenë mbi 30.000 shqiptarë të cilët jetojnë atje. Nuk ka një qendër për të bërë pasaportat. Kjo është një çështje e infrastrukturës e cila duhet bërë nga Ministria e Jashtme, Ministria e Brendshme dhe kompania ndërkombëtare Aleat. E gjithë Kanadaja shkon në New York për të bërë pasaportat. Është e paimagjinueshme. Është e paimagjinueshme. Këtë përgjigje dha Pandeli Majko kur u pyet në nën Komisionin për Diasporën dhe Migracionin në Parlament, lidhur me mundësinë e shqiptarëve që të votojnë në zgjedhjet e ardhshme. Ministria për Diasporën ka depozituar një dokument në Komisionin për Reformën Zgjedhore dhe kërkohet vetëm një ndryshim në kodin elektoral që të hiqet e vetmja pengesë ligjore që ekziston aktualisht, që shtetasit shqiptar që jetojnë jashtë vendit të ushtrojnë të drejtën e votës. Është e rëndësishme që mos vihet në diskutim do e bëjmë apo do është detyrë jona ta bëjmë. Është detyrë kushtetuese që ne t'i japim shtetasve tanë jashtë vendit të drejtën e votës. Nuk kemi asnjë ndalesë kushtetuese, thjesht duhet ndryshuar kodi zgjedhor. Duke filluar nga ndryshimi i nenit për kushtet e ushtrimit drejtës votës, 44.d, hiqet vend banimi. Në momentin që hiqet vend banimi, drejta fillon edhe elaborohet. Pandeli Majko tregon edhe si mund të votohet në rast se palët do të bien dakord që në rezultatin final të mos mungoj vota e shtetasve shqiptar që jetojnë jashtë territorit. Ne kemi një numër jashtëzakonisht të madh njerëzish jashtë vendit dhe nuk është e thënë që të gjithëve të çojmë zarfin te dera e shtëpisë. Ata duhet shprehin, pra, janë procedura të cilat ekzistojnë si modele në vendet e tjera në perëndim që e kanë këtë ushtrimin e drejtës së votës, shprehin vullnetin dhe bazuar mbi këtë ushtrim të drejtës votës dërgohet edhe materiali zgjedhor me zarf. Kemi pasur një diskutim lidhur se kush do ta bënte këtë. Ka vende që e kanë nëpërmjet postës, por nëpërmjet postës së shteteve përkatëse, por ne kemi ofruar edhe mundësinë një kompanie ndërkombëtare, e cila nuk do ta vinte në risk emrin e vet për të manipuluar me 10 apo 100 zarfe. Diskutimi për votën e emigrantëve gjithmonë është shtruar në tavolinë, por deri më tani palët nuk janë dakordsuar që kjo të ndodhë. Në agjendën e diskutimeve për reformën zgjedhore në datën 1 mars, parashikohet që të diskutohen të gjitha propozimet për votimin nga jashtë vendit.